Të përndjekurit politik janë futur tashmë në ditën e 5 të grevës së urisë, të shtuar në numër që prej ditës së martë, 23 grevistët insistojnë në kërkesat e tyre drejtuar qeverisë. Në orët e para të së mërkurës, janë shfaqur edhe probleme shëndetësore, ndërsa grevisti 74 vjeçar, Petrit Hyraj, ka shfaqur shqetësime. Kam dhime këme, gjunjë është pulpa të këme, dhime kohet. Ajtë vendohë të rjeme sa që do që ditë gjithë kush nesër, pas nesër. Sekretare parlamenti nuk mund ngrijet, po na përmend këtu vetëm një gjë. Shoku Sali, zoti Sali, të ketë turp e mos përmendin popullin shqiptar ma kurse, janë tratarë të popullin shqiptar. Bëj tjere doktorit të shikoj të gjithë bogosët e politikë që anë të që s'kalmanë legët, sa jemi në grevë, të japit gjithë legët, ne komplet, o të vejë një pension për të bogosët. Sot jemi 23 vetë, kanë ardhur, e do vinë vetë, do vinë të tjerë, do bashkohen të gjithë. Greva ishte për ndjekurve ka nisur që të shtunën e javës së kaluar, ndërsa nuk dije se sa ditë të tjera do të vazhdoj. Thelbi kërkesave të grevistëve të ngujuar në zonën e komunës së Parisit në Tiranë ka të bëj me përfitimet e masës së dëmshpërblimit që u takon për vitet e përsekutimit në regjimin komunist.